تمركورا نبروغرامي عندش تكثيسة تتتتا سفيناليس بركوبن ريبوبليكاني نباست رزولتاتي بتشنورا نندش تبارا چوش بيلوان پارا ديابة منت كوبتوهت سندش تكثيسورة دوش بيلوه نشتيب تورنوف ده بوغوين پاسي اكيبة دوينداسي نندش تبارا نو كاريتن تكريون پرسيتا سيگور كشتو چه شكندية اريتي تفيتون بريغالنيتسم وتم رزولتاتي نمينيمال 1-0 ده تاني اپيلوغو دو تديت نندشن كثيسه. Trajneri Artim Shatiri është optimist se pas lojes maestrale kundër të Teksit e njëta mund të përsëritet edhe në Shtip. Drita e Bugovinës në ndeshjen e parë kundër Pobeda Junior në Prilep luajti me barazim pa gola dhe ndeshja e mërkurës do t'i jep ekipin që do të kualifikohet në çerekfinale. Trajneri i ri Ane Andovski është shprehur se Drita do të gjenë forca që të kalon këtë sfidë. Renova ka siguruar kualifikim në çerekfinale, pasi në ndeshjen e parë ka krijuar rezultat të lartë prej 5 golave kundër 11 oktombrit në Prilep, dhe tani në ndeshjen kthyese me siguri treneri i përgjegjës Qati Posmani do t'u jepë rast lojtarëve më të ri që të dëshmojnë cilësitë e tyre. Edhe skuadra e tretë, Tetovare Teteksi, ka rezultat të sigurt nga ndeshja e parë, ndaj edhe ajo kthyese do të zhvillohet në Prvenicë. Ndeshjet kthyese të të tetës së finalës zhvillohen të mërkurën me fillim në orën 15 dhe takohen. Bregallnica Shkëndija, Drita Pobeda Junior, Sileksi Bashkimi, Renova 11 oktombri, Euromilk Vardari, Babi Pelisteri, Horizon Turnova Metalurg dhe Teteksi Lokomotiva.